Disa lopë që pas tërmetit të fuqishëm që goditi Zelandën e Re mbetën të ngujuara në një ishull të vogël, i cili u krijua pikërisht si pasojë e tërmetit, e tërhoqi momentin e opinionit të gjerë. Tërmeti me magnitudo prej 7.8 ballave sipas shkallës së Richterit, i cili të dielën goditi Zelandën e Re, shkaktoi dëme në zonat urbane, por megjithatë më të prekura ishin zonat rurale të këtij vendi. Fermeri Derek Milton, pronari i lopëve të ngujuara në afërsi të qytetit Kaikoura, thotë se mendimin e fqinjve arriti që me lopata të bëjnë rrugë me qëllim që lopët të mund të zbresin poshtë. Arritëm që me lopata të bëjmë rrugë dhe të ndihmojmë lopëve të zbresin. Kjo nuk ishte shumë e vështirë, sepse bëhet fjalë për një rast të qetë të lopëve. Ato përjetuan një përvojë të tmerrshme dhe mendoj se patën fat që u gjetën pikërisht në atë vend. Epiqendra e tërmetit ishte afër Kaikourës. Një nga 2 viktimat e konfirmuara u gjetën pikërisht në këtë vend. Patëm fat që u gjetëm pikërisht në atë pjesë të tokës e cila nuk u rënua. Pjesa më e madhe e tokës rreth këtij vendi u shkatërrua. Zelanda e Re planifikon të dërgojë helikopter ushtarak dhe anije për të shpëtuar më shumë se 1.000 turistë dhe qindra banorë që mbetën të bllokuar, sepse tërmeti shkatërroi disa rrugë dhe hekurudha. Si pasojë e tërmetit me qindra njerëz u lënduan, ndërsa dritë shkaktuan edhe tsunami, por që fatmirësisht nuk shkaktoi dëme të përmasave të mëdha.